Kthehemi në studio, por jemi këtu mendë në një zhvillim të minutave të fundit, po e ndiqni edhe në fleshin informativ. Ka ndryruar jetë moshën 75 vjeçare. Aktori mirënjohur Mirush Kabashi, dhe patjetër që e gjithë bota e artit në vendin tonë, por jo vetëm, është në zi. Mirush Kabashi gjatë ditës fundit po kalon në gjendje të vështirë shëndetësore dhe ka qenë fakt sipas informacioneve edhe i intubuar. Familja Kabashi ka publikuar këtë komunikim. Të nderuar miq, koleg dhe dashamirës, me pikëllim të thellë ju njoftojmë se Mirush Kabashi ndroi jetë të martën në datë 50 orë pas mesnatë. Por absolutisht dhe në emrin personal dhe në emrin e reporterit televizion të shqiptar.com shprehim ngushëllimet të familjes së aktorit njohur Mirush Kabashi, por edhe gjithë kolegeve dhe kolegëve të tij për humbjen shumë të madhe, në fakt, sepse me të vërtetë është humbje jashtëzakonisht e madhe.